Ekspert i sigurisë Bedri Elezi vlerëson se nëse foton Harixhi varroset me nderime, atëherë kjo do të përdoret nga Serbia për të dëmtuar imazhin e Kosovës. Sigurisht që nëse Fatoni do të averrosë me ndërime, atëherë kujtoj që kjo do të jetë një kampion që do të shërbejë Serbisë. Ndërsa pjesa tjetër private, qoftë pjesëmarrje, kush e di se sa njerëzve do të ishte në kuadrët e mlefit që qytetarët e Republikës së Kosovës kanë te Serbisë dhe shohin se një shqiptar ka arritur të vrasë një serb, u shpreh ai. Në një emision ai tha se prej kohësh është tentuar që Harixhi të paraqitet si profil me kapacitete kombëtare, që pas vrasjes së tij njerëzit gabimisht kanë tentuar ta paraqesin si hero. Minimalisht para ndërkombëtarëve të serbëve me elaborim të veçantë të gjithë situatën dhe serbisti pamundsoi pretendimet e saj. Mos harrojmë që paraprakisht kishte filluar një lloj personalizimi i Faton Harixhit. Kishte disa video më njëherë pas largimit nga burgu, kishte një lloj paraprgatitje për një profil të caktuar me kapacitete kombëtare. Keni parë dhe disa veprime të gabuara të njerëzve që po mundohen që të heroizojnë Fatonin. Veprimet e tilla mund të përdoren nga Serbia, shtore eksperti i sigurisë. Trupi i Harixhit arriti nga Serbia në Kosovë mbrëmë një orë pas mesnatë, ndërsa familjarët e dëndirit e kanë konfirmuar se ai është trupi i Fatonit.